E entja 13 e tojt është përcaktuar si dita kur këshidhe për zjedhe demokratike i Komisionit Venecas do të diskutojnë bi procesin zjedhor të 8 majt në Shqipëri. Në të do të diskutohet bi progresin që vëndyjnë ka bërë në zjedhe fundit lokale si edhe për përmirësimet që duen bërë në sistemin zjedhor. Kërkes kjo e bërë nga sekretari përgjithshme me këshidhe të Europës Torbjon Jangland pas insistimit edhe të opozitës. Zjedhe lokale të 8 majt sodhen mos marveshet më dha me dhe opozitës mbi zjedhe në kërë të tiranës, ku pas një betje të gjatë me akuza e kundur akuza me zdypalve, në kryet të këti institucioni u zgjodh Lulzim Basha. Opozita pretendon se mandati u morë në tavolin për mes procedurave as pak ligjore të ndjekur nga KCZ-ja e më pas nga kolegji zgjedor. Duke unisur nga kjo situatë, Jagland ju urdrejtua me një letër Komisionit Venecias për të bërë interpretime mbi mundësit e ndryshimeve që mund të bërë në sistem dhe për të shmangur për sëritje në situatave të njashme në të ardhmen. Kërkesës e Jagland ju bashkan gjitë dhe letra opozitës e firmosur për i kreut grupit Gramoz ku opozita i kërkon institucionit të lartë në dërgomtar, interpretimin e veprimeve të KCZ sa i takon përpunimi që kjo e fundit i bëri votave të hedhura në kutit e gabuara. Ndërko pas diskutimi që do të bëhet, një opinion i plot mik të qështjen, bashkëpunime dhe me OSB o dirin do të përgatitet për komisionin në sesionin e djetorit dhe pas mbledhjes do të hapet rrugë edhe hartimit një opinionit plot rrëth procedurave ligjore në zjedjet e tiranës.